kush është Missi 10 vite më e re që po të shmendet pas arbrit të Sapondar? Ja ka dalë të bëjë ndryshimin e madh në stilin e jetës, pasi nga një djalë i orëve të vona në lokalin e tij Komitet, tani është prezantues i orëve të para si moderator i programit Mirëmëngjes Shqipëri. Fituesi i Big Brother 1, Arber Çepani, tashmë 8 vite nga fitoria e reality show-t, sapo ka festuar 30 vjetorin, ndërkohë që i ka dhënë fund lidhjes disa vjeçare me partneren. Por një foto në Instagram, ku ai ekspozon modelin e ri zero të flokve, ka zbuluar një tjetër marrëdhënie të tij, atë me Missin 10 vite më të re, vajza që njihet për ekstravagancën në mënyrën e të menduarit. Fjala është për 20 vjeçaren Kleoniki Deliorgji, e përzgjedhura e vitit 2012 si Miss Shqipëria dhe më pas Miss Globe. Tashmë, poshtë fotos në fjalë të arbrit, Niki ka bërë edhe një koment, ndërsa shpesh hapur publikisht publikon pasionin për Çepanin, kur dhe thot: "Gjithmonë do të jem e çmendur për ty shpirt." Ky koment ka ngjallur dyshimet e para nëse mes tyre ka nisur një histori e bukur dashurie apo nëse e gjitha kjo është thjesht miqësi. Nuk dihet ku janë njohur fituesi i Big Brother dhe fituesja e Miss Shqipëria, ndërkohë që komunikimi i tyre është në distancë, pasi Niki jeton jashtë Shqipërisë. Gjithsesi, për të rejat në jetën e tij sentimentale, pritet të rrëfehet vetë arbri, edhe pse flitet se ai tashmë i ka dhënë fund një lidhje dashurie që zgjati disa vjet. Kështu, nëse Niki mund të jetë zgjedhur aktuale arbrit, kjo do të thotë se ai tashmë ka hequr dorë nga vajzat e mira që kemi parë të shoqërohet. Kjo për faktin se Niki para 5 vitesh ishte thjesht një adoleshente e ndrojtur dhe e rezervuar, por në një intervistë të fundit televizive në Tiranë rrëfeu se ajo nuk ka limite dhe tabu në jetën që bën. E nderuan fizikun e holl në forma të duhura për modele, parametra që i kanë dhënë mundësinë të depërtoj si fotomodele në Europë, duke realizuar jo vetëm sete fotografish ku shfaqet joshëse, por edhe në lojra të nxehta me modele seksi. Larmia e fotove të saj provokuese në Instagram përfshin një spektër të gjeri desh artistike, nga fotot topless në rrugë e deri tek ato me të brendshme në dhomoteli. Me ambicien që ka shprehur për të prekur sfilatat e Victoria's Secret, ajo shpesh realizon foto ku tërheq vëmendjen e fotografëve me stilin dhe elasticitetin e lëvizjeve ndërsa merr poza. Kur fiton kurorën e Missit, Niki u shpreh në një intervistë gjatë për gazetën Panorama. Duke qenë se jam vetëm 16 vjeçë, nuk kam bërë ende një vit nga kurorëzimi i mësimit Shqipëria, nuk kam pasur kohën e mjaftueshme për të krijuar një album voluminoz me fotografi, në mënyrë që t'u bëj përshtypje firmave të këtij niveli, por ky do të jetë angazhimi im këto kohë.